Që nga kjo e hën, ka nisur procesi vaksinimit kundër gripit sezonal i cili po realizohet në për disa qendra të mjekësisë familjare në Ferizaj. Drejtoresha vaksinimit Drita Nazife Emini ka treguar se kanë siguruar sasi të mjaftueshme të vaksinave, teksa po ashtu ka treguar konkretisht se ku do të mund t'i marrin vaksinat qytetarët. Ne jemi furnizuar me vaksinat e gripit sezonal nga rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Ne kemi filluar vaksinimin kundër gripit sezonal qysh sot më datën 9 tetor të këtij viti dhe ne jemi duke e realizuar tani kur vaksinimin në për qendrat e mjekësisë familjare në Ferizaj. Ne në bazë të rekomandimeve nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, por edhe të faqes zyrtare të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, paraprakisht e kemi bërë edhe njoftimin se në cilat qendra do të realizohet imunizimi me vaksinën e gripit sezonal. Pra në qytetin tonë Ferizaj, vaksinimi kundër gripit sezonal bëhet në qendrën e mjekësisë familjare numër 1 në Ferizaj, ku është tek dispanzeri apo edhe afër fabrikës së gypave. Tani, pika e dytë është në qendrën e mjekësisë familjare numër 4, që është tek bifurkacioni apo edhe në rrugën e Gremës që njifet edhe në popullat. Mandej i kemi në qendrën e mjekësisë familjare në Softaj, ku aty realizohet shërbimi vaksinimit kundër gripit sezonal, në qendrën e mjekësisë familjare në fshatin Dardani, në qendrën e mjekësisë familjare në fshatin Greme. Ne jemi të furnizuar mjaftueshëm me sasinë vaksinave aq sa dhe kemi të interesuar dhe në bazë të planifikimit që është të realizohet vaksina kundër gripit sezonal, ne do të vazhdojmë në ditët në vazhdim, por edhe me javë, nëse do të jetë e nevojshme, nëse do të harxhohet sasinë të cilën ne jemi furnizuar, sërish do të bëjmë kërkesë nga instituti dhe të bëjmë furnizime të mjaftueshme, nga se kjo vaksinë është e mirë se ardhur edhe e mirë pritur edhe për të gjithë punëtorët shëndetësor. Këto vaksina vlejnë për personat mbi 65 vjeç, por që nuk përjashtohen edhe moshat më të reja që kanë probleme shëndetësore. Ne po ashtu ftojmë qytetarët që të mos hezitojnë dhe të vinë të vaksinohen, nga se në bazë të rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, kjo vaksinë është më së mirë pritur për moshat e shtyra, pra mbi moshën 65 vjeçare për të gjithë qytetarët pa dallim ndonjë ankese shëndetësore, ndërsa për grup moshat nën moshën 65 vjeçare vlen të theksohet se personat të cilët kanë probleme shëndetësore mund të vinë të vaksinohen, pra domethënë personat të cilat kanë probleme shëndetësore nën moshën 65 vjeçare mund të vinë të vaksinohen me vaksinën kundër gripit sezonal, pra në këtë grup hyn personat që kanë probleme me smundjen e diabetit apo me smundjen e shoqerit, mandej personat që kanë probleme me hipertensionin arterial apo edhe tensionin e lartë të gjakut, personat me bronhite kronike obstruktive, dhe më thonë me problemitet të ndryshme të sistemit respirator, apo dhe qovë ndonjë problem tjetër kronik, por që ka një terapi të vazhdueshme të përdor terapi, është e mirë që të vaksinohet. Në këtë rast të vlen të theksohet se vaksinimi kundër gripit sezonal është i rekomanduar edhe për gratë shtatzëna dhe lehonat, pra dhe këto hynë në këtë grup që është i me prioritet të lartë të bëhet në këtë fazë, mandej është edhe për të fëmijët e grup moshës që nga mosha 6 mujore, dhe më thanë fëmijët të cilët kanë probleme kronike shëndetësore dhe ata mund të vynë të vaksinohen me vaksinën kundër gripit sezonal. Procesi vaksinimit ka nisur sot, por mund të zgjatë deri në shkurt varësisht nga kërkesat, teksa për të marrë vaksinën asnjë qytetar nuk paguan.